Të hënën qendra për art bashkohor në Prishtinë që ndryshe njihet si stacion, ka prezantuar ekspozitën Komitetit të Artistës Pilvi Takala. Mirë po objekti në të cilën janë ekspozuar këto punime, ditë më parë nga Ministria Kulturës, Rinisë dhe Sporteve, u deklarua si pronë uzurpuar, për shkak se drejtuesit e qendrës stacion nuk ju kanë përmbajtur datës në të cilën është dashur ta lirojnë objektin që është në kuadër të Muzeut të Kosovës. Madje drejtori I kësaj qendre Albert Heta në konferencën e mbajtur për media është shprehur se ky vendim nga ana e Ministrisë së Kulturës ka për synim ndalje në çdo mënyrë të punës së institucioneve të pavarura të artit dhe kulturës, centralizimin, kontrollin politik dhe instrumentalizimin e plot të artit dhe kulturës në Kosovë. Por drejtori I Muzeut të Kosovës Skënder Boshtrakaj ka hedhur poshtë të gjitha këto deklarata të Hetës. Unë nuk jam I interesu me skandalizu, unë nuk jam I interesu mas me ndërhy, nuk po du me ndalë një produkt kulturor, nuk është poenta këtu, nuk është poenta këtu. Poenta është vetëm dita kur do të dorëzohen qelsat dhe pranim dorëzimi I objektit me u bo në mënyrë të kulturume. Në komunikate në datës 5 të këti muaji të lëshuar nga qendra për artë bashkohor stacion, thuet se me datë 23 qërshor të këti viti, kjo qendri ka dërguar një letër elektronike drejtorit të Muzeut Skënder Boshtrakaj, në përmes të cilës ka kumtuar që stacion qendra për artë bashkohor në Prishtinë nuk do të përgjigjet në porosit dhe shkresat kërcënuese që janë të kundur ta me natyrin e takimit nga të dy udhëheqësit e institucioneve. Mirë po dhe këto deklarime, si pas drejtorit të muzeut, nuk janë të vërteta. Albertin këtë rast e ka të I kalu gjdo mas të komunikimit, edhe njerëzor, edhe kulturor, po edhe të komunikimit institucional. Unë I ftoj edhe mediat edhe publikun, me ju referu edhe një mashtrimi, edhe rjetin e organizatave të Prishtines, me e kërku prej menaxhmentit qendrës një shkresë elektronike të datës 23 qershor, të cilës I referohet. Aja shkresë nuk ekziston dhe këtu e ka qitë opinionin lajthitje. Qendra për artë bashkohor stacion, punën dhe programin e saj, e zhvillon në shtëpinë e gurit që nga viti 2006.